të rinjë të shkolluar që sigurojnë kontrata pune të mirë paguara, apo edhe të rinjë që rrezikojnë edhe jetën e tyre nëpërmjet kalimit në kanalin e La Manshit, me qëllimin e vetëm të largohen nga Shqipëria, janë prova më e pastër e keq qeverisjes së vendit, qeveri e cila bën çdo gjë që ka në dorë për të shpopulluar Shqipërinë. Dhe shembulli më konkret se si duhet jetë një qeverisje e përgjegjshme, na vjen jo thjesht nga një vend fqinj, po nga vëllezrit tan kosovar, ndërsa në Shqipëri 1 kilometër rrugë kushton 23 milion euro, ndërsa paguhen 80.000 euro në ditë për inceneratorët që nuk ekzistojnë, ndërsa me paratë shqiptarëve paguhen lloj-lloj të korruptuarish për të minuar demokracinë e pluralizmin politik, në Kosovë punohet realisht për të ndalur largimin e të rinjve. Shqipëria shkon çdo ditë më shumë drejt greminës së shpopullimit, sepse qeveria di vetëm të vjedh e të zhvat. Raporti i krahasuar i largimit të të rinjve mes Kosovës dhe Shqipërisë është 1:4, pra nëse në Kosovë largohet një i ri, në Shqipëri largohen 4 të tillë. Por kjo nuk përbën asnjë shqetësim për qeverinë tonë, e cila ka si qëllim spastrimin e këtij vendi.